tu ta bëni spitalin, do ta bëni spitalin. Ama privat është ajo atje që po shkojnë. Po shkojnë sepse ka kushtet mira, jo sepse ka mjek e ma. Duhet me bë, këtë program e kemi rrugën e re, dhe besoj që është ide inovatore, ndarjen e menaxhimentit prej profesionizmit. Pra ne do ta kontraktojmë menaxhimentin e spitaleve. Ne dojmë ta zhvendosim hapësirën e tillë për aty. Krijojmë një spital të ri, modern. Kemi ndarë dikur 250 milion euro, pra investime kapitali për një qendër të re spitalore, ku dhomat janë dyshe. Me... Kur po thuj keni ndarë e prej buxhetit qendror, prej buxhetit shtetror. Pra flasim dhoma me pajisje me oksigjen, dyshe me banjo të veçanta. Të ndërlidhura mirë njëra me tjetër në mënyrë që e keni pa këtu në çeku kësaj zhvrapojnë me transfuzion gjaku, sepse janë të lidhura, janë të menduara si një. Pra, kjo është e para. Dyta, mirëveç kritikat nuk thojnë fort që kemi probleme mungesë të hapësirave. Jo, kanë mungesë, sepse kur s'ki shërbime, ata po thojnë i kemi 50% shtratërve, po thojnë i kemi përdorim. Po sepse s'ki shërbime, unë e ti nuk shkojmë. Kushdo që ka pak kushte më të mira. Sepse ti po do me marru edhe një spital shtetit ku njerëzit nuk shkojnë. Jo, kur ki kushte shkojnë. Sepse njerëzit shkojnë 120 milionë euro, ka dalë jeta i dërgojnë në sistem. Infermier, në sistem. Infermier që të cilët nuk të thojnë, nuk i lojnë familjarët aty me hiem. Jo, po tani kjo është çështja e dytë. Jo, çështja e dytë kjo është për të ndodhur klasë. 120 milionë euro i dërgojnë në sistem kosovart. Kjo në Shkop. Qysh me juve si dërgojnë? Jo, ku në çfarë bëni spital të ri, don tu ta bëni spital të ri, do ta bëni spital të ri. Ama privat është ajo atje që po shkojnë. Po shkojnë sepse ka kushte të mira, jo sepse ka mjekë më të mirë, po sepse ka kushte më të mira. Edhe mjek ka të mirë. A dhe ne kemi mjek të mirë. Mjekët kemi të mrekullueshëm. Ata që i kemi të mirë, patkesish po na ikin, patkesish paga nuk kanë ndërtuar. Po vetë ata ndryshe po punojnë te privati, ndryshe te shteti. Po tani do të krijojë kushte te shteti, edhe me pagë rritje të pagës, me hapësira të reja. Dhe mbi gjitha, duhet me bë, këtë program e kemi rrugën e re. Dhe besoj që është ide inovatore, ndarjen e menaxhimentit prej profesionizmit. Pra ne do ta kontraktojmë menaxhimentin e spitaleve. Një, le të themi, një strukturë menaxhuese edhe të jashtme patjetër që vjen për 4 vite i menaxhon spitalet. Tona pra mjeku, kirurgu, nuk ka nevojë me ditë ajo në banjet e pastër të asistencës. Cili shtet me siguri me shëndetësi publike është provuar ky model në, ku plot, privat janë menaxherat? Është ndarë struktura e menaxhimit prej strukturës profesionale. Pra mjeku nuk ka nevojë më brengos a ka sapo në banjë, a ka ardh infuzionet, a ka ardh furnizimet, a